Pavarësisht premtimeve dhe garantimit të Ministrisë së Bujqësisë dhe Autoritetit Kombëtar të Ushqimit për menaxhimin e pesticideve për prodhimet në vend, fermierët thonë se nuk kryen analizat për matjen e nivelit të tyre. Mos ushtrimi i kompetencave duket sikur ka sjellë këto pasoja. Prodhimet mbeten stoqe për shkak të panikut të përhapur nivel të gjerë publik dhe qytetarët nuk kanë se si të sigurohen nëse sasia e pesticideve të përdorura janë brenda normave të lejuara. Sot e 30 e shapur paniku që fralua e ka faranit, është ber me hormon. Na është ndaluar tregu, nuk po kemi shitje, është bllokuar fare. Duam na shteti, të vitë kontrollohet, kontrollohen helmet. Atje, janë dhe vërteta këto, është fralua e fshatit ka faraj me helm. Qofse duan të vinë të kontrollojnë, shteti na ndihmojë. Jo janë me hormone, jo janë kështu, po janë ashtu. Të vinë ti kontrollojnë, ti verifikojnë. Ministria e Bujqësisë dhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit duhet të ndërmarrin një kontroll të programuar, të rreptë dhe të vazhdueshme nga importimi deri tek përdoruesi i fundit sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Por duket se në terren kjo nuk po funksionon, pavarësisht se janë vetë fermierët ata që kërkojnë kryerjen e analizave për normën dhe llojin e pesticideve.